Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Shmangni kancerin e zorrës së trash duke eliminuar këto ushqime. Kanceri i zorrës së trash është një nga llojet më të zakonshme të kancerit. Edhe pse jo aq vdekjeprurës si të tjerët, është ende i rrezikshëm dhe duhet të kapet sa më shpejt të jetë mundur. Zorra e trash është një organ i rëndësishëm i cili duhet të mbahet i shëndetshëm dhe i pastër në mënyrë që çdo gjë në trup të funksionojë siç duhet. 5 deri në 10% e rasteve të kancerit të zorrës së trash janë gjenetike. 20% nga infeksionet, 30% nga pirja e duhanit dhe 35% janë shkaktuar nga dieta e keqe dhe e sëmur. Pjesa tjetër e rasteve i atribuohet stilit të jetesës tonë të sëmur. Sipas hulumtimeve, ky lloj kanceri mund të parandalohet duke shmangur disa gjëra të thjeshta që bëjmë çdo ditë. E para, nuk ka fibra të mjaftueshme në dietën tuaj. Fibra është absolutisht thelbësore për funksionimin e zorrës së trash siç duhet. Ajo rrit tretjen dhe përmison thithjen e ushqyesve dhe mund të gjendet në fara si kumbulla, molla dhe limoni. E dyta, nuk përdoren mjaft fruta dhe perime. Kjo është një nga gabimet më të mëdha që bëjmë të gjithë. Frutat dhe perimet e freskëta janë thelbësore për shëndetin. Sugjerojmë të përfshini perimet me gjethe jeshile, moll dhe kumbulla në dietën tuaj për të parandaluar kancerin e zorrës së trash. E treta, rregulloni nivelet e vitaminës D. Vitamina D është e rëndësishme për proceset e shumta në trup. Me qëllim që të optimizohen nivelet e saj, duhet të dilni në diell më shumë dhe të hani më shumë ushqime të pasura me vitaminë D. E katërta, shmangni ushqimet e përpunuara. Ushqimet e përpunuara janë shumë të rrezikshme dhe në mënyrë të konsiderueshme rrisin rrezikun e sëmundjeve të shumta, duke përfshirë dhe kancerin e zorrës së trash. E pesta, eliminimi i mishit të kuq nga dieta juaj. Mishi i kuq rrit rrezikun e kancerit. Problemi nuk është vetë mishi, por lopët ushqehen me kokra të mbushura me glyfosate, një kancerogjen i njohur që mund të dëmtojë shëndetin. E gjashta, mbipesha. Njerëzit me mbipesh janë më të prirur ndaj rrezikut të sëmundjeve, përfshirë këtu dhe kancerin e zorrës së trash. Yndyra e tepërt e barkut është shumë e rrezikshme dhe një nga arsyet që çojnë drejt kancerit të zorrës së trash. E shtata, pasiviteti fizik. Inaktiviteti fizik mban rrjedhën e gjakut të qëndrueshëm që lejon toksinat dhe patogjenet të grumbullohen në inde dhe të shkaktojnë probleme të mëdha shëndetësore. E teta, abuzimi me alkoolin. Pirja e sasive të mëdha të alkoolit është një nga shkaqet kryesore të kancerit të zorrës së trash dhe shqetësimeve të tjera shëndetësore. Dhe e nënta, hudhra. Hudhra është një perime e shëndetshme që mund të trajtojë shumë sëmundje dhe kushte dhe të përmirësojë sistemin tuaj imunitar. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.